Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa do të ankimoj në gjukatën administrative vendimin e Komisionit Shtetror të Zjedjeve, i cili refuzoj ankesën e tyre për vendvotimin 0543 në Dibër. Si pas kësaj partije, ankesa ka pasur pas për disa arsye. Proces verbali në këtë vendvotim nuk është nënshkruar nga shumica e antarve të kshilit zjedhor, ashtu si që kërkon ligji. Antarët nuk kanë evidentuar në proces verbal arsyet se pse nuk firmosin, Proces verbali nuk është nëshkruar as nga Komisioni Komunal Zjedhori, cili duhet të nëshkruaj nëse këtë nuk e bën shumica e kshilit dhe procesi zjedhor në këtë vend votim është drejtuar nga një kryetari cili para prakisht është shkarkuar nga Komisioni Komunal Zjedhor. Shumica e antarve të këshëzës votuan për të hedhur poshtë kërkesën si të pavaz. Si pas tyre, Antari Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës në kshilë zjedhor nuk i ka evidentuar këto gjëra në proces verbal që dire në zjedhjeve. Ankuesi mund të padis këshëzën në gjukatën administrative në afat prej 48 orësh pas marjes së ti, kurse gjukata ka kohë 24 orë për të marrë një vendim. Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa gërkojnë rivotim në këtë vendvotim në komunën e Dibrës. Vendimi për vendvotim meret nëse ankesa e subjektit në fjalë pranoet dhe nëse votat në atë vendvotim mund të ndryshojnë rezultatin zjedhor.